السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ka ndruar jetë para disa ditësh një dietar dhe personalitet i shquar i xhamatit, nderuar Usman Qau Sahibi, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ne jemi të Allahut dhe tek ai do të kthehemi. Allah i madhrishëm përmes fuqisë së tij bëri që ai të udhëtonte nga Kina një vend i largët dhe mbrinte në Pakistan e të pranonte Islam Ahmediyatin. Me anë të shkrimeve, ai ka rrëfyer në hollësi kujtimet e tij. Në këto rrëfime, ai ka treguar sjelljen dhe mbështetjen e Zotit të Madhërisëm ndaj tij, udhëtimin e tij drejt Ahmediyatit, dëshirën e tij për të fituar dijen fetare dhe vendimin për të kushtuar jetën shërbimit të fesë. Ndonë se këto rrëfime nuk mund të paraqiten as në tërësi e as në detaje, megjithatë, ato janë jashtëzakonisht besimnxitëse. Jeta e tij është të mbushur me aq shumë ngjarje, vepra dhe kontribute të mëdha, saqë një libër voluminoz mund të hartohet rreth tij. Unë mendoj që Khuddam al-Ahmadiyya i Pakistanit mund të realizojë dënjësisht këtë detyrë. Sot do t'ju rrëfej disa aspekte nga jeta e këtij njeriu shembullor, i cili dedikoi jetën dhe shërbeu si misionar i xhamatit. Ai nuk ishte vetëm një dietar i kalibrit të madh, por një zbatues i përpikt i çdo fjale. Jeta e këtij njeriu të shenjtë është shembullore për çdo musliman ahmedian në përgjithësi, dhe veçanërisht për ata që kanë dedikuar jetë për hir të Zotit apo shërbejnë si misionar i xhamatit. Do t'ju tregoj edhe përshtypjet dhe kujtimet e njerëzve rreth tij. I ndjeri njihe si Osman Çini, ndërsa emri i tij plot ishte Muhammad Usman Qau Chung Sai. Ai ndroi jetë më 13 prill 2018. Ai kishte lindur më 13 dhjetor 1925 te një familje muslimane në provincën Anhui. Pas përfundimit të shkollës së mesme,
ai ndoqi studime të larta në Universitetin Nanjing, ndërsa pak më vonë ai u regjistrua në Fakultetin e Shkencave Politike. Me që nuk e tërhiqte ky drejtim, ai vendosi të zgjidhte juridikun, filozofin apo teologjin si drejtim. Fillimisht ai kishte menduar për të shkuar në Turqi, por në vitin 1949 ai mbriti në Pakistan. Duke studiuar xhamatin personalisht, ai përqafoi xhamatin dhe u regjistrua në Xhamia Ahmedia, pranë Institutin Ahmedian për studimet fetare. Në vitin 1957 ai përfundoi një program të shkurtuar për misionarët në Xhamia. Ndërsa më 16 gusht 1959 ai vendosi të kushtohej plotësisht shërbimit të fesë. Në janar 1964 ai u caktua si misionar në Pakistan. Për të përfunduar programin e plot, ai u regjistrua sërish në Xhamia Ahmedia dhe mbrojti titullin shahid në vitin 1964. Ai shërbeu fillimisht në departamentin e botimit në Rabwa, e pastaj si misionar në Karachi dhe Rabwa. Në vitin 1966 ai shërbeu si misionar në lindjen e largët. Gjatë kësaj kohe ai shërbeu për 3 vjet e gjysmë në Singapur dhe 4 muaj në Malezi. Në vitin 1970 ai u thyrë prapë në Pakistan dhe gjatë kësaj kohe shërbeu në vende të ndryshme si misionar. Ai bëri umra dhe hajj. Kur Hazret Kalifi IV rahimullah aleh mërgoi në Angli dhe me shtimin e punës u themeluan departamente të ndryshme të xhamatit këtu në Angli. Për të stimuluar literaturën e xhamatit në gjuhë të ndryshme, u ndjen nevoja për krijimin e redaksisë gjuhës kineze. Indjeri Usman Chau Sahibi gjithashtu u thirr në Londër, i cili drejtoi përkthimin e literaturës në kinezisht. Vepra më e rëndësishme ishte padyshim përkthimi i Kuranit famlart. Përpos kësaj, ai shkroi një sër librash rreth besimit dhe mësimit të xhamatit musliman Ahmedia. Indjeri ka lënë pas bashkëshorten, një djalë dhe 2 vajza. Në vitin 1986, pas porosisë së kalifit të 4 rahimullah aleh, ai nisi përkthimin e Kuranit famlart. Në muajin maj, ai u ftua në Angli. Ky përkthim i Kuranit përfundoi pas 4 vjet pune të lodhshme. Ai vetë ka treguar se përkthimi i Kuranit kërkonte punë dhe mundime të jashtëzakonshme. Ndërsa Hazrat Khalifatul Masih i 4 rahimullah aleh na kishte porositur që përkthimi i Kuranit duhet të përfundonte para 100 vjetorit të xhamatit, i cili do të bëhej në vitin 1989. Ai ishte shumë i shqetësuar për përmbushjen e kësaj detyre brenda afatit të caktuar. Duheshin njerëz kompetent të cilët mund të kontribuonin në përmirësimin e gjuhës së përkthimit sipas standardit bashkëkohor të gjuhës kineze, si dhe në redaktimin e këtij përkthimi. Megjithatë, kjo detyrë nuk ishte e lehtë, duke qenë në Pakistan apo në Angli. Nëse dikush shkëlqente në gjuhën kineze, ai qalonte në njohurinë e Islamit, dhe nëse shquhej për dijen fetare, dilte i mangët në njohurinë e gjuhës.
ishte me të vërtet një punë tejet e mundimshme. Megjithatë, kur përfundoi së përkthyeri, sipas porosisë së Hazrat Kalifit të 4 Rahimullah Aleh, ai udhtoi në Kinë dhe Singapur për redaktimin e përkthimit nga gjuhëtarët kinezë. Në këtë mënyrë, pas ndërhyrjes së nevojshme, u përgatit një përkthim i shkëlqyeshëm i Kuranit në gjuhën kineze. Ndërsa i ndjeri Usman Sahibi u shpreh përullësisht se gjithë kjo ishte vetëm mirësia e Zotit. Ndryshe, ai nuk mund ta përfundonte këtë detyrë me përpjekje të veta. Përkthimet e Kuranit famlar në gjuhën kineze, që janë botuar përpara ose pas këtij varianti të xhamatit, janë më shumë se 10. Megjithatë, përkthimi i Kuranit famlar që është botuar nga xhamati shquhet nga të gjitha përkthimet e tjera për shkak të tipareve dalluese. Një prej të cilave padyshim është epërsia e dijes kuranore në literaturën e xhamatit. Botimi i Kuranit famlar tërhoqi vëmendjen e lexuesve dhe kritikëve kinez, si nga Kina, po ashtu nga vende të tjera. Ata një zëri e cilësuan këtë përkthim si më i miri dhe shprehen komplimente për gjuhën e kulluar dhe botkuptimin e gjerë të Kuranit. Përkthimi unë i Kuranit është shumë i kërkuar dhe mjaft i pëlqyer nga lexuesi kinez. Ndonse ka edhe zëra të cilët akuzojnë që përkthimi është tendencioz dhe janë shtuar konceptet e xhamatit midis rreshtave, si dhe komentimi i ajeteve ndjek pikpamjet e xhamatit. Megjithatë, në përgjithësi, përkthimi unë gëzon një popularitet të lartë dhe konsiderohet një ndër përkthimet më të mira të Kuranit në kinezisht. Zotri Ling Song është një profesor në Kinë, i cili ka shkruar një libër rreth përkthimeve të Kuranit famlar në gjuhën kineze gjatë shekullit të kaluar. Ndër të tjerat, ai u ndal edhe në përkthimin tonë dhe kushtoi 15 faqe të këtij libri për të komentuar rreth botimit tonë. Profesori i nderuar ka komentuar në mënyrë mjaft të qartë veçoritë e përkthimit tonë. Për shembull, ai ka nënvizuar që disa dietar nuk përkthyen Kuranin. Ai ka nënvizuar që disa dietar, duke përkthyer Kuranin, qëllimisht e lënë disa fjalë pa përkthyer, duke shënuar vetëm fjalët arabe dhe duke shtuar fusnota për shpjegimin e tyre. Kjo mënyrë na la përshtypje që ndoshta ato pjesë ishin të paqarta edhe për përkthuesit. Ndërsa te Usman Sahibi vërejmë që ai ka përkthyer edhe ato pjesë dhe në fusnot arsyeton me argumente bazën e tij përkthimi dhe i shpjegon me referenca mbështetëse. Pas këtij vlerësimi, profesori i nderuar është takuar disa herë me Usman Sahibin, duke përshkruar personalitetin e të ndjerit. Ai ishte shprehur që ai është njeri i thjeshtë, i sinqert, i drejtë dhe zbatues i përpikt i porosive kuranore. Njëherë profesor Ling Songu e kishte ftuar të ndjerin në shtëpi në muajin e Ramazanit. Profesori i nderuar komentoi që Osman Sahibi agjeron gjatë Ramazanit dhe konsideron Kuranin famlar si ligji më i lartë hyjnor. Ndonse disa pjesë nga përkthimi dhe komentimet e tij nuk përputhen me pikpamjen e muslimanëve tanë sunni, megjithatë nuk kemi asnjë dyshim që ai beson fuqimisht në njëshmërinë e Allahut dhe i nënshtrohet besnikërisht të dërguarit të Allahut dhe i ndjek vendosmërisht porositë të Zotit. Literatura e xhamatit në gjuhën kineze, e cila u përgatit në drejtimin e tij, përfshin këta tituje: Jeta ime dhe preardhje, Hyrje në parimet morale. Këta dy janë librat e tij, ndërsa numri i librave të përkthyer për tij apo në mbikëqyrjen e tij arrin numrin 35. Disa prej tyre janë Si më vijon, Një paraqitje për xhamatin musliman Ahmedia, Një paraqitje për Islamin,
pyetjet themelore rreth Islamit dhe përgjigjet e tyre, koncepti islamik i xhihadit dhe Xhamati Musliman Ahmedia, kontributi i Xhamatit Musliman Ahmedia në botë dhe nevoja e besimit në jetën njerëzore. Këto janë vetëm disa prej kontributeve intelektuale që kam përmendur në mënyrë të përmbledhur. Bashkëshortja e të ndjerit ka shkruar që kur më erdhi propozimi për martesë nga Pakistani me Osman Sahibin, babai im fillimisht nuk e pranoi për shkak të dallimit të madh në moshë. Unë isha 20 vjeç ndërsa Osman Sahibi po i afrohej 50-s. Për disa muaj babai im nuk më njoftoi për këtë propozim dhe e mbajti të fshehur. Pastaj një ditë nxori letrën dhe vuri para meje dhe tha që të vendosja vetë. Unë përpara kisha parë një ëndër që ndodhesha midis një fushe në mes të një fushe të madhe në një vend të huaj, krejtësisht e vetmuar. Në atë moment më shkrepi një mendim se çfarë do të ndodhë me mua. Teksa po mendoja, pash një burr në veshje të bardha dhe dëgjova një zë se të gjitha nevojat e mia do të plotësoheshin përmes këtij njeriu. Pasi që lexova atë letër, pash Osman Sahibi në ëndër, ai qëndronte pranë meje në të bardha, ndërsa unë isha e shtrirë. Kur më treguan fotografinë e Osman Sahibit, e dallova me njëherë sepse e kisha parë në ëndër. Kështu e pranova propozimin e martesës. Fejesës son i kaluan 4 vjet, por nuk e nxirnim dot pasaportën, për shkak të revolucionit kulturor në Kinë, si dhe situatës së vështirë politike. Në atë kohë, Osman Sahibi kishte parë një ëndër që e fejuara e tij mund t'i bashkohej në Pakistan vetëm pas vdekjes së Mao Zedongut, udhëheqës i Republikës Popullore të Kinës. Ai ishte mirë dhe i shëndosh dhe kalonte jetën normalisht. Osman Sahibi mendoi se ndoshta periudha e pritjes do të zgjatet akoma, prandaj vendosi të shkruante një letër kryetarit Mao. Ai ishte rrugës për të postuar letrën kur mësoi që kryetari Mao ka ndruar jetë. Bashkëshortja e tij rrëfen se vetëm disa ditë pas vdekjes së tij, pra vdekjes së kryetarit Mao, i u lëshua pasaporta. Ajo mori pasaportën e re dhe shkoi drejt në shtëpinë e tatit. Atë natë ra një shi i rrëmbyeshëm pas një periudhe të gjatë thatësie. Shiu ishte aq i vrullshëm saqë rëketet e mëdha shkaktuan rëshqitje dherash. Një fqin një yni jo ahmedian më tha që po ta kishe ardhur pak më herët nuk do ta vuanim aq shumë. Pas një jave unë nisa nga Kina, kisha me vete vetëm 2 palë rrobash të dhuruara nga vllai i Osman Sahibit dhe disa kubike të salsës së sojës. Sidoqoftë, mbrita në Karachi më 12 gusht 1978 dhe Çodri Muhammad Mukhtar Sahibi shpalli nikahun ton. Ai ishte edhe kujdestari im për shkak të mungesës së babait tim. Ditën e tretë duhet të paraqitesha në ambasadën kineze në Islamabad. Ne nisëm udhëtimin me tren, ku burrat dhe gratë udhtonin në vagon të ndryshëm. Ne, para se të hipnin në tren, kishim vendosur që do të takoheshim në stacionin e fundit dhe do të zbrisnim vetëm pasi të kenë zbritur pasagerët e tjerë. Me që unë isha e re, andaj kur zbritën të gjitha pasagerët nga vagoni im, duke kujtuar se ishte stacioni i fundit, zbrita edhe unë. Por kur treni filloi të nise, kuptova se kisha gabuar. Megjithatë, për shkak të fluksit të madh të njerëzve nuk arrita të hipja prapë. Një oficer policie duke më parë vetëm në stacion, më afroi ndihmë dhe më dërgoi deri në ambasadën kineze në Islamabad. Sidoqoftë, kur mbritëm në ambasadë, ata nuk besonin se isha kineze, sepse kisha vënë hijab dhe një pallto të gjatë. Ata më dhanë një revistë kineze dhe më kërkuan të lexoja atë. Pastaj ata thyrën taksin. Rastësisht
Taksisti ishte ahmedian dhe ai më çoi deri në shtëpi. Madje ai shprehte habi se nuk kishte parë një vajzë të re duke humbur në këtë mënyrë dhe duke gjetur prap destinacionin. Sidoqoftë, ky është fillimi i jetës sonë bashkëshortore. Osman Sahibi nuk ishte Osman Sahibi nuk ishte vetëm një bashkëshort shembullor, por edhe mësuesi im shpirtëror. Kur mbrita në Pakistan, ai më mësoi namazin. Kur kthehej nga xhamia, ai falte namazin me mua. Më mësonte fjalët arabe duke harxhuar orë të tëra me mua. Më mësoi krejt namazin, fjalë për fjalë dhe rresht për rresht. Ai më porositi për të përsëritur fjalët e namazit rregullisht, e nëse harroja namazin, ta mbaja librin e namazit me vete. Për 6 muaj më mësoi abetaren e arabishtes. Pastaj më mësoi të lexoja Kur'anin dhe që të mos mërzitesha. Më mësoi edhe përkthimin. Ai ishte njëri i durueshëm, më shpjegonte kuptimin e Kur'anit me anë të shembujve. Gjithmonë kujdese për lidhjet farefisnore. Kishte sjell nënën e tij nga Kina dhe i shërbente me përkushtim. Nganjëherë nuk kishim para dhe mund të blinim vetëm një shishe qumësht, por Osman Sahibi edhe atë ja jepte nënës së tij. Kudo që shkonte ai e merrte nënën me vete dhe kështu i shërbeu shumë. Jeta e tij ishte përqendruar në përkushtimin ndaj detyrës së tij. Kur ishte i mirë me shëndet, punonte deri vonë në zyrë, nganjëherë i agonte dita duke punuar. Detyra e tij më kryesore në shtëpi ishte edukimi i fëmijëve. Nuk e tërhiqnin punët e tjera të shtëpisë. Ishte njëri shumë modest në veshje dhe ushqim. Vajza e tij e madhe, doktor Quratul Ain Sahiba shkruan: "E kam shumë të vështirë të përshkruaja në fjalë cilësitë e babait tim. Ai ishte njëri shumë i dashur, i dhemshur, punëtor, i palodhur, mirëdashës dhe i përulur. Në diskutim na përfshinte vëllezër e motra, madje edhe dhëndurat e tij. Interesohej për arsimin tonë në shkollë dhe mësonte përshtypjet e mësuesve rreth nesh. Shpesh në porosiste që qëllimi i uni vetëm duhet të jetë përhapja e Islam Ahmediatit në popullin kinez. Për këtë, ai vazhdimisht na këshillonte për të ngritur nivelin ton shpirtëror. Pra, ai gjithmonë na këshillonte për të ngritur nivelin ton shpirtëror, moral dhe mendor. Na thoshte që karakteri, morali dhe vepra jon duhet të jenë të tilla që të ngjallin tjetrit besimin në Zot. Sepse fëmijët që besojnë në Zot janë më të mirë se ata që nuk besojnë. Ai gjithashtu na porosiste për të qenë të rregullt në çdo punë që kemi nisur, pra për të qur atë deri në fund. Në fëmijëri, ai asnjëherë nuk na kishte bërtitur, madje na këshillonte me dashuri. Nëse ka vepruar me repsi ndaj nesh në ndonjë çështje, ishte vetëm për namazin. Për të na mësuar me namazin, për të na mësuar namazin, ai na merrte në xhami për 5 vakte. Gjatë pushimeve na jepte ndonjë libër dhe në fund na merrte në provim. Njëherë, ai më dha një kopje shumë të vjetër të librit Varka e Nuhut për të lexuar, dhe shtoi që gjuha e tij është e lehtë për të kuptuar. Ky është libri i parë që ai kishte lexuar gjatë studimit në xhamia. Lidhur me dispozitën e hijabit, ai më lejoi për të regjistruar në universitet me kushtin që t'i përmbahesha hijabit. Ai madje kishte pyetur kalifin e 4 Rahimullah Aleh dhe pastaj na tha që mund të shkojmë në universitet duke mbajtur duke vënë hijabin, por nëse nuk na lejohej hijabi në mjedisin e universitetit,
dhe detyrohemi për të hequr mbulesën, atëherë nuk duhet të bëjmë makiazh e të mbullohemi me njëherë pas daljes nga universiteti. Vajza e tij e vogël, Munaza, ka shkruar që babai ynë gjithmonë na këshillonte për të arritur hënën. Pra, babai ynë gjithmonë na këshillonte për të arritur hënën, e nëse nuk arrim dot hënën, do të arrinim yjet. Pra, njeriu gjithmonë duhet të ketë synime të larta, bashkë me 5 namazet e detyruara, ai në porosiste për të falur edhe namazin e tahajjudit. Na zgjonte për sabahun duke spërkatur pika ujë në fytyrat tona. Në tërhiqte vërejtje për të lexuar librat e mësuesve të premtuar alayhis salam dhe kalifëve të tij. Ai kurrë nuk mërzite nga pyetjet tona dhe na përgjigje me shumë durim për orë të tëra. Sigurisht, kjo sjellje është shembullore për çdo prind. Ai na thoshte për të shfrytzuar aftësitë tona e jo për të shpërdorur ato dhe për të në nxiste për të synuar gjithmonë adhurimin e Zotit në çdo vepër. Ngritjen shpirtërore na shpjegonte me shembullin e shkallës, së cilës nga njëherë i mungohen shulat. Pra, hasim ndërprerje, por vetëm për të hedhur hapa drejt lartësive më të mëdha. Pra, çdo sprovë në jetë në ndihmon për të arritur lartësitë më të mëdha në jetë, në fushën shpirtërore. Ai në ushqeu me thjeshtësi dhe përullësi dhe na mësoi të japim përsi të tjerëve. Kur ishte presidenti i xhamatit në Islamabad të Anglisë, të gjitha shtëpitë po lidheshin me sistemin qendror të ngrohjes. Ai siguroi që shtëpia jon të ishte e fundit për të lidhur. Pra, në këtë mënyrë u dha i përsi të tjerëve. Djali i tij, Doktor Daudi, ka shkruar që babai i tij e kishte treguar që kur mësoi për vdekjen e babait dhe vllait të tij të madh me anë të telegramit, ai po përgatitej për provimet e xhamias në Pakistan. Ai mendoi se ky lajm është një sprovë për të, sikur provimet e xhamias. Prandaj ju kushtua plotësisht përgatitjes së provimeve dhe nuk harxhoi asnjë kohë. Djali i tij ka shkruar që babai im kishte zell dhe dëshirë të madhe për të përcjellë mesazhin e xhamatit në popullin kinez. Kudo që shkonte, përçonte mesazhin e Ahmediatit dhe shpërndante fletushkat. Kur u detyrua të lëvizte me karrocë për shkak të gjendjes së tij shëndetësore, ai insistonte për të mbushur xhepin e saj me libra dhe literaturë të ndryshme për të shpërndarë. Kur isha i vogël, shkoja në zyrën e tij. Kur desha të merrje ndonjë laps apo stirolaps nga zyra, ai nuk më lejonte të përdorja atë. Madje i thoshte nënës që ajo të më blinte stirolaps, derisa kisha nevojë për të. Nëse kisha nevojë për fotokopje nga zyra e tij, ai më kërkonte të silja letra nga shtëpia dhe pastaj të bëja fotokopje. Ai gjithmonë në porosiste për të mësuar emrat e bukur të Allahut. Ai kishte shkruar një poem në gjuhën kineze, në të cilën përmendeshin 100 emrat e bukur të Allahut. Ai këndonte këtë poem çdo natë, ndërsa na nxiste të garonim me njëri tjetrin për të mësuar sa më shumë emrat e Allahut dhe na jepte dhe na shpërblente. Para 2 apo 3 muajsh, ai kishte ardhur për të më takuar, tokë me dhëndrin dhe familjen e tij. Dhëndri i tij ka shkruar që para se të vinim për takimin, ai më diktoi disa pika të cilat duhet t'i pyesja kalifit. Meqë ai nuk mund të fliste dot. Një prej atyre ishte kështu: unë jam zaif dhe nuk qëndroj dot në këmbë, prandaj jam ulur në karrocë dhe për këtë arsye ju kërkoj ndjes. Më lejoni të bëj tabligh dhe thirrje deri në frymën e fundit të jetës. Unë nuk mundem më të shkoj në zyrë, andaj më lejoni të punoj në shtëpi.
Ai kishte pasion të madh ndaj detyrës, prandaj nuk pëlqeu të rehatohej pranë familjes, por kërkoi leje për të punuar në shtëpi. Ai shkoi për haxh bashkë me dhëndrin e tij dhe dhëndri i tij shkruan që i ndjeri kishte rimuar fjalët e lutjes në vargje shumë të bukura. Kur antarët e grupit e pyesen se çfarë po shkruante, ai u përgjigj se po i shkruaje këto në vargje. Pra, po shkruaje lutje në vargje me qëllim që të përfitoj për tyre në të ardhmen. Unë kam bërë lutje për popullin tim kinez, që Allahu të udhëzojë atë drejt islamit të vërtet. Kjo i habiti të tjerët se si një plak i moqëm, i cili nuk ecën dot pa mbështetje, brengose për udhëzimin e popullit të tij. I ndjeri Osman Chau Sahibi në jetëshkrimin e tij ka shkruar që mësimet e budizmit, konfucianizmit dhe taoizmit janë përzierë me njëra tjetrën. Prandaj një shumicë kinezësh ndjekin njëkohësisht mësimet e këtyre tri feve, ndërsa sot ata kanë përmbledhur këto mësime dhe kanë themeluar një fe me vete, e cila përqendrohet për të përmirësuar dhe për të lartësuar gjendjen morale të njerëzit. Kur intervistat e mia u botuan në 3 gazeta kineze, shoqëria deiste e Malezisë, e cila është një fe e re, më shprehu dëshirë për të shkruar një temë lidhur me mësimet e Islamit rreth moralit, me qëllim që ata të botonin atë bashkë me mësimet e feve të tjera rreth moralit. Kur u dërgova shkrimin tim, ata më falendëruan duke shkruar që u kisha dhuruar një shkrim madhor rreth Islamit. Dhe thanë, ne jemi shumë mirënjohës që keni paraqitur vlerat e Islamit në mënyrë të paanshme. Çështjet që i keni pasqyruar në këtë shkrim janë mjaft të mprehta dhe të thella, të cilat dëshmojnë për njohurinë tuaj të gjerë rreth feve të ndryshme. Populli kinez akoma është i panjohur me Islamin, sepse ai ende nuk është predikuar në gjuhën kineze. Meqë keni ardhur në Singapur për përhapjen e Islamit, prandaj natyrisht Islami do të fitojë zemrat e kinezëve dhe ata gjithashtu do të marrin pjesë nga këto bekime. Aga Saifullah Sahibi ishte kolegu i tij në Xhamia Ahmedia. Ai ka shkruar që Osman Chau Sahibi ishte kolegu im në jetën studentore. Edhe në lulen e rinis, ai ishte i dëlir, i pastër dhe me morale shumë të larta. Kryente namazin me ngashërim dhe mallëngjim të thellë, lute me përshpirtshmëri, agjeronte vullnetarisht dhe falte nafile. I pëlqente të kalonte kohën duke madhuruar Zotin dhe duke e përmendur atë. Shprehte falënderim se kishte gjetur Ahmediatin dhe gjithmonë shprehte ndjenjat e dashurisë, besnikërisë, sinqeritetit dhe sakrificës. Kam parë që disa herë gjatë periudhës së studimit, nga hidhrimi e pikëllimi i thellë, i rriznin lotët. Na tregonte mallin e tij për të takuar nënën dhe vëllezërit e tij. Shprehte dhimbje për mirëqenien e tyre në sundimin e një regjimi autoritar. Brenga dhe dhimbjet e tij i drejtonte Zotit me anë të lutjes me një dhimbje dhe mallëngjim të thellë. Edhe tani, në këtë moshë të thyer, përmallohem për ato momente të veçanta. Me të vërtet, gjithçka që kishte kërkuar ky rob i Zotit në këtë periudhë të mundimshme, Zoti ia plotësoi dhe i pranoi të gjitha lutjet. Përmes bekimit të Ahmediatit, i fali çdo gjë dhe i zbriti mëshira të pakufishme. Madje edhe krijesa e Zotit përfitoi nga kjo mirësia e Zotit ndaj këtij.
Kam pasur fat që në fëmirin time kam qenë në shoqërinë e robërve të zgjedhur të Zotit, si Molvi Ghulam Rasul Rajeki sahibi, Hazrat Molvi Abdul Latif sahib Bahawalpuri, Sahibzada Sayyid Abul Hasan sahibi e të tjerë. Dhe kam parë se si luteshin ata dhe si pranoheshin lutjet e tyre. Nga përvoja ime e deritanishme dhe vëzhgimi im dhe vëzhgimi i kujdesshëm, mund të them me plot goje që për sa u përket përkushtimit në adhurim, nga shërimit në kujtimin e Allahut dhe pranimit të lutjeve, Osman Çau sahibi ishte shëmbëltyra e këtyre njerëzve të mëdhenj. Kanë dëshmuar disa herë në çështjet e mia personale se si i pranoheshin lutjet. Ai gjithmonë më kërkonte mua dhe shokët e mi që të luteshim për të. Ai gëzonte zgjuarsi dhe largpamësi të besimtarit. Ai ishte shumë i përmbajtur dhe i kujdesshëm për të shprehur mendimin lidhur me funksionimin e strukturës së xhamatit. E respektonte plotësisht sistemin e xhamatit dhe kërkonte të njëjtën besnikëri nga miqtë dhe dashamirësit e tij. Kishte një respekt dhe nderim të plot ndaj institucionit të kalifatit dhe shprehte mirënjohje ndaj kalifëve. Nëse dikush i kërkonte lutje, ai e bënte pyetje retorike: "A i keni shkruar kalifit të kohës për lutje?" Doktor Redvan sahibi është presidenti i xhamatit në Islamabad të Anglisë. Ai ka nënvizuar për kushtimin e të ndjerit ndaj namazit. Vitet e fundit, edhe ato pak minuta që i duheshin për të mbërritur në xhami nga shtëpia ishin shumë fishuar dhe ishin bërë të mundimshme. Kjo distancë e raskapiste dhe i duhet të ndalet disa herë për të marrë frymë. Megjithatë, kur nuk e pash që të ketë bashkuar namazet. Një herë, kur intervali midis akshamit dhe yatsis ishte shkurtuar jashtë mase, unë i thash: "Përse nuk prisni këtu në xhami për kohën e yatsis ose nuk bashkoni yatsin?" Ai më tha se hecja me këmbë është një lloj stërvitje për mua, ndërsa duke ecur nga shtëpia deri në xhami fitoj edhe sevap. Rashid Badruddin sahibi ka shkruar nga Abu Dhabi që Ahmedianet apo jo Ahmedianet të gjithë kanë përfituar nga lutjet e tij. Kur ai shërbente si murabi në Drigrort në Karachi, burrat e gratë të gjithë i vinin për të marrë këshillat për çështjet e tyre personale e të tjerë. Unë dëshmoj se duke ndjekur porositë e tij dhe me anë të lutjeve të tij, njerëzve u zgjidheshin probleme të mëdha. Ky hoç kinez i rrugës Drig në Karachi ishte i dobishëm për të gjithë, përtej çdo dallim fetar apo etnik, dhe shpërndau vetëm dashuri. Edhe pse ishte vendosur në Angli, jo Ahmedianet e kujtonin për një kohë të gjatë. Unë kam parë se si i ndjeri Osman sahibi i shërbente nënës së tij me përkushtim të madh. Nga një herë nëna e tij e qortonte, por ai prapë përkthelte dhe ia mbushte çdo nevojë. Ai i kushtonte një vëmendje aq të madhe saqë nuk merakose për askënd tjetër që gjende aty, dhe i shprehte një dashuri të qiltër. Mohamed Majanov sahibi nga xhamati Takmov i Kirgistanit ka shkruar që unë kam takuar Osman Çau sahibin për herë të parë në vitin 1994 gjatë një udhëtimi në avion. Fillimisht nuk dija se ishte musliman apo dietar i xhamatit musliman Ahmedia, por kur ai tha bismillah me ngritjen e avionit, kuptova se ai ishte musliman. Pastaj e përshëndeta dhe filluam të bisedonim për çështje të ndryshme. Ai më pyeti se a kisha njohuri për xhamatin musliman Ahmedia? Unë ju përgjigja me mohim, sepse nuk dija asgjë rreth xhamatit. Pastaj ai më pyeti se a kam lexuar përkthimin e Kuranit në kinezisht? Unë i thash se kisha lexuar të gjitha përkthimet e Kuranit që ishin botuar deri atëherë. Ai më pyeti se ai njihja edhe përkthyesit e Kuranit? Unë i thash që po, i njoh të gjithë.
Ai më tha se njëri prej tyre quhet Osman Chau. Ai njeh edhe atë? I thash po, e njoh. Megjithatë, unë ende nuk ja kam lexuar përkthimin e as nuk e kam takuar. Ai më pyeti, si e njeh Osman Chau? Unë i thash që unë e di se ai është një dietar dhe ka përkthyer Kuranin në gjuhën kineze, por ende nuk e kam takuar. Atëherë ai më tha që unë jam Osman Chau. Mua nuk më besohe që isha pranë tij. Ne shkëmbyem adresat dhe numrat tonë të kontaktit. Pas 2 ditësh, ai më thiri në telefon dhe shprehu dëshirë për të më vizituar. Unë asgjë kisha përfituar se një dietar i këtij kalibri do të vinte për të më takuar mua në shtëpinë time. Unë e prita në shtëpi. Ai po shoqërohej nga 2 miq pakistanez. Ne biseduam për 10 minuta e pastaj Osman Chau sahibi më ftoi për darkë në një restorant. Unë i thash se jeni musafir dhe është detyra ime të ftoja ju. Por ai insistoi që duke qenë student, me që isha student ndërsa ai ishte më i madh në moshë, tamam si prind, prandaj nuk duhet të më rëndonte mua. Pastaj shkuam në një restorant dhe darkuam së bashku dhe biseduam për çështje të ndryshme. Pastaj një ditë shkova për vizitë në banesën e tij në godinën e bankës qendrore. Osman Chau sahibi më pyeti lidhur me vdekjen e Isait alayhis salam, vullën e profetësisë, Yajugjin dhe Majugjin, gjindet, Imam Mehdiun dhe Kuranin dhe hadithin e të tjerë. Unë ju përgjigja ashtu siç përgjigjen muslimanët në mënyrë tradicionale. Osman Chau sahibi buzëqeshi pak duke dëgjuar përgjigjet e mia. Pastaj ai më mësoi përgjigje të duhura me argumente të qarta. Unë nuk i gjeja fjalët se si ta falenderoja atë. Fjalët e tij më bën përshtypje të thella. Ai më dha përkthimin e Kuranit famlar dhe disa libra të tjerë të xhamatit. Më porositi për të lexuar ata libra dhe këmbënguli që t'i shkruaja përshtypjet e mia. Pasi që lexova ata libra, më ndryshoi krejtësisht mendimi. Atëherë nuk kisha njohuri për betin, prandaj betin e bëra më vonë. Gjithmonë kam nder që Zoti më mundsoi të njeja Imam Mehdiun alayhis salam dhe të mësoja rreth xhamatit të tij. Njerëzit kanë shkruar ngjarje të ndryshme të pranimit të lutjeve. Të Osman Chau sahibit. Një prej tyre është Shad sahibi, i cili ka shkruar që një herë po udhtonim me tren nga Rabwa për në Karachi, bashkë me 60 fëmijë që kishin marrë pjesë në aktivitetin e organizatës së fëmijëve Majlis Atfal Ahmadiyya. Gjatë udhëtimit, kur falëm bashkërisht namazet, pasagerët jo ahmedian kuptuan që jemi ahmedian. Hoxhallarët e tyre filluan të mbanin fjalime nëpër vagon, duke i nxitur pasagerët e tjerë kundër nesh. Ne ishim shumë të shqetësuar. Prandaj i dham secilit nga një detyrë sipas situatës së rrezikshme. Osman Chau sahibi gjithashtu po udhtonte me ne. Ai më pyeti se çfarë është detyra ime. Unë i thash që të ulej në stol dhe të bëj lutje për ne. Hoxhallarët kishin planifikuar të na sulmonin e të na rrihnin në Multan, por kaloi stacioni i Multan dhe nuk ndodhi asgjë. Hoxhallarët ranë në qetësi. Kur shkoi dikush nga ne për të mësuar se çfarë po bëhej, gjeti se hoxha ishte në gjumë. Ai duhet të zbriste në Multan, por kaloi stacioni dhe nuk i doli gjumi. Ai zbriti në një stacion tjetër dhe kështu u evitua një situatë e pakëndshme. Adnan Zafar sahibi ka shkruar që dosja e tij po zvarrite në zyrën e Ministrisë së Brendshme këtu në Angli. Kur paraqitesha në drejtori për të kërkuar pasaportën time,
ata më përgjigjeshin se sistemi nuk nxjerr asnjë informacion për qëndrimin tim në Angli. Për 3 apo 4 muaj interesohesha rregullisht për këtë çështje, duke marrë leje nga puna. Një ditë takova Osman Chau sahibin në Islamabad, i cili po kthehej në shtëpi nga xhamia. Unë i tregova gjithë halin tim. Ai aty për aty ngriti duart për lutje dhe bëri një lutje aq të dhimbshme dhe mallëngjuese që sikur lëshonte klistma plot dhimbje dhe dëmshurie. Unë u friksova për veten se sa shumë e kisha munduar që ai po lutej në këtë mënyrë. Ju bashkuan edhe të tjerët në lutje. Të nesërmen, kur avokati im thyri në drejtorin përkatëse, askush nuk i përgjigje. Teksa binte telefoni, po kalonte drejtori kryesor aty pranë. Ai ngriti telefonin dhe dëgjoi gjithë çështjen. Ai në porositi për të paraqitur në të nesërmen në zyrë. Adnan sahibi tregon se unë u paraqita në recepcion dhe sipas porosisë së drejtorit, u thash që dua të takoj zotin Richard. Askush nuk më besonte se si shefi i departamentit më ka thirrur mua. Madje nuk donin as për ta lajmëruar atë. Sidoqoftë, një punonjës e njoftoi zotin Richard për ardhjen time, e ai erdhi vetë deri në recepcion dhe më mori në zyrën e tij, kërkoi të dhënat e mia në kompjuterin e tij, pastaj lajmëroi sekretarin dhe lëshoi urdhër që të më lëshohej pasaporta. Jo vetëm kaq, zoti Richard më përsoli deri në dalje. Gjithë stafi po habite se kush qenë ka ky njeri që vetë drejtori ka ardhur për ta përcjell. Unë nuk dija se çfarë t'i thosha. Ishin vetëm lutjet mallëngjuese të Osman Chau sahibit që çështja ime, e cila po zvarrite për 4 muaj, u zgjidh brenda ditës përmes drejtorit kryesor të departamentit. Ka aq shumë ngjarje nga jeta e tij që nuk mund të rrëfehen. Syed Hussein Ahmed sahibi Murabbi ka shkruar që ne takoheshim çdo javë, pra bënim mbledhje çdo javë. Takimet zgjateshin deri vonë, asnjëri nga misionarët nuk kishte automjet. Ne vinim me autobus, por për të kthyer prisnim që të shoqëroheshim me ndonjë antar të Amilas. Por Osman Chau sahibi nuk priste askënd dhe niste me këmbë. Ai gjithmonë gjente ndonjë autobus apo automjet gjatë rrugës. Banesa e tij në shtëpinë e misionit ishte mjaft e vogël. Njëherë ai na kishte ftuar për darkë. Gjatë bisedës e pyetëm se ku banonte dhe ku flinte. Dhe ai tregoi që po në atë dhomë, e cila shërbente edhe si dhoma e grave, pra kur vinin gratë për namazin apo për aktivitetin e tyre, ai mblidhte plaçkat e tij dhe kur lirohej dhoma, ajo dhomë u shërbente sërish për fjetje dhe ngrënie. Pra ai qëndronte përulësisht me familjen e tij në një hapësirë kaq të vogël. Rashid Arshad sahibi ka shërbyer për 33 vjet bashkë me të në redaksin kineze. Duke kujtuar vlerat e tij, ai ka shkruar që i ndjeri ishte shumë i kujdesshëm dhe i përpikt në faljen e namazeve me xhamat. Përkushtimi i tij ndaj namazit ishte një shembull për ne. Qoftë shiu, stuhia apo bora, asgjë nuk e pengonte dot nga ardhja në xhami për namazet me xhamat. E kam parë kur ishte dobësuar nga pleqëria dhe distancën e disa minutave midis shtëpisë dhe xhamis e bënte në 20 minuta, duke u ndalur për të marrë frymë. Megjithatë, vinte rregullisht në xhami. Ai namazin e tahajjudit e falte rregullisht. Njëherë shkuam në një vend të Kinës duke bërë një rrugë të gjatë, me që kuvenduam deri vonë me ahmedianet vendas, prandaj mendoja që do të jetë vështirë të zgjohemi për tahajjud. Por, kur u zgjova pash që Osman sahibi falte tahajjudin, e ndonë se e shkurtoi namazin, por nuk e ndërpreu. Osman Chau sahibi ka shkruar vetë që kur mbriti në Rava nga Kina, ajo që ai bëri më shumë përshtypje ishte mënyra e namazeve të njerëzve fisnik të xhamatit. Pra ata faleshin duke u pushtuar nga ndjenjat e thella mallëngjuese dhe dëmshurie ndaj Zotit. Mënyra se si agjëronin,
bënin etikaf dhe luteshin, e bëri atë për veten. Ai vendosi që do të ndiqte rrugën e këtyre njerëzve të dashur. Ai gëzoi udhëzimin dhe udhëheqjen e kalifit të dytë radhiyallahu anhu dhe pati shoqërinë e Hazrat Mirza Bashir Ahmedit radhiyallahu anhu dhe Hazrat Mirza Sharif Ahmedit radhiyallahu anhu. Ai gjithashtu përfitoi nga lidhjet e afërta me figurat si Maulana Ghulam Rasul Sahib Rajiki, Mukhtar Ahmed Shahjanpur Sahibi, Hazrat Muhammad Ibrahim Baqapuri Sahibi dhe Sayyid Waliullah Shah Sahibi e të tjerë. Allahu zbukuroi dhe ndriçoi personalitetin e tij për shkak të shoqërimit me këta robër të dashur dhe ja forcoi lidhjen shpirtërore. Ndonë se Osman Chau Sahibi ishte i qetë, i heshtur dhe fjalë kursyer nga natyra, por kemi dëshmuar që kur bënte tabligh, kishte një pasion dhe entuziazëm të lartë. Nga një herë bisedonte për orë të tëra në telefon për tabligh. Kur nisej biseda për tabligh, nuk mendonte më për kohën dhe fliste për orë të tëra. Cilësinë e mikpritjes e kishte trashëguar nga paraardhësit e tij. Babai i tij ishte mikpritës i përzemërt. Në fshatin e tij, në Kin, nuk kishte as bujtinë as hotel. Prandaj babai i tij kishte thënë se shtëpia jon është hotel. Bashortja e të ndjerit gjithashtu e ka ndihmuar në pritjen e mysafirëve. Pavarësisht vështirësisë apo pamundësisë fizike, ai prap mundohej të respektonte ndjenjat e çdo kujt. Njëherë kishte pasur një takim që zgjati deri natën vonë. Kur hipëm në vetur, dikush i tha që shtëpia e tij ishte shumë pranë dhe e ftoi për vizitë. Rashid Sahibi ka shkruar që fillimisht kishim menduar se ai do të refuzonte, por ai, pra i ndjeri Osman Chau Sahibi, pranoi ftesën me përzemërsi. Pastaj filluan përgatitje për darkë, për të përgatitur ushqimin. Dhe kjo vizitë zgjati deri vonë dhe kur u kthyen në shtëpi, kishte vajtur ora 1. Nasser Ahmed Badr Sahibi, i cili është murabi në xhamat, ka shkruar që xhamati më caktoi për të mësuar gjuhën kineze. Unë e kontaktova dhe përmes tij pata mundësinë për të bërë tabligh në vende të ndryshme të Kinës. Kam përfituar mjaft nga këshillat dhe porositë e tij të urta. Ai më udhëzonte me anë të letrave. Gjatë qëndrimit tim kam përcjell mesazhin e Mesihut të premtuar selam të mira kinez, me anë të bisedave apo përmes librave dhe fletushkave. Kudo që kam shkuar, kam dëgjuar fjalë shumë të mira për Osman Sahibin. Ai konsiderohet si një dietar i madh i Islamit në Kinë. Trashëgimia e tij është literatura që ai ka lënë në gjuhën kineze, e cila nuk do të lërë kur të vdes. Pra nuk do të lejoj kur që të shuhet emri i tij. Është një oqean, por kjo literaturë është një oqean i gjerë i 10 librave dhe përkthimeve të panumërta, të cilat kanë dalë nga penda e tij, nga thesari shpirtëror i Mesihut të premtuar selam. Gjuha e tij e kulluar dhe magjepse i ngjall lexuesit një tërheqje të veçantë. Unë mësova këtë duke vizituar një medrese në një vend ku jetonin muslimanët me shumicë. Kur shkova atje pas një kohe të gjatë, pra pas vizitës së parë, të gjithë muslimanët kinezë më pritën me përzemërsi dhe dëmshuri që nuk kishin treguar, që nuk kishin ndier në herën e parë. Unë pyeta një shok se pse ishin bërë aq të dashur, ndërsa nuk më kishin treguar këtë kaq përzemërsi në herën e parë. Ai shoku kinez më tregoi që ata libra që i kishe dhuruar hoxhës, hoxha jon i lexon në hutbe, veçanërisht shkrimet e zgjedhura të Mesihut të premtuar selam. Dhe kjo, pra këto shkrime kanë ngjallur frymën e besimit dhe ngazëllim të dëgjuesit. Ne nuk kemi dëgjuar shkrime kaq të bukura në jetën tonë, prandaj na sillni prap libra të tjerë.
Ai shkruan që pastaj shkova në vendlindjen e Osman Çau Sahibit, ku takova të afërmit e tij, të gjithë e përmendrin emrin e tij me admirim dhe dashuri të madhe. Më tregonte lidhjen e tij me Osman Çau Sahibit. Për aq kohë që kam qëndruar atje, ata më pritën bujarisht dhe treguanin mikpritje të ngrohtë, për të vetmën arsye që unë e njihja Osman Çau Sahibin dhe isha përfaqësues i xhamatit musliman Ahmedia. Përkthimi i Kuranit famlar i bërë nga Osman Çau Sahibit është i thjeshtë dhe i kuptueshëm nga çdo lexues. Megjithatë, pasqyron një gjuhë të kulluar akademike dhe estetike. Prandaj, edhe pse gjenden përkthime të tjera të Kuranit famlar në gjuhën kineze, përkthimi i Osman Çau Sahibit dallohet nga krejt përkthimet të tjera dhe është më i pëlqyer dhe më i dashur dhe konsiderohet përkthimi më autentik i Kuranit. Kjo është arsyeja që duke u takuar me dietarët kinez, kuptova që pavarësisht mospranimit të pikpamjeve të xhamatit, ata e shikojnë këtë përkthim me admirim dhe nderim të madh dhe kështu shuajnë etjen e tyre ndaj Kuranit. Gjatë udhëtimit tim në këtë vend, takova një imam dhe duke parë përkthimet e Kuranit në dorën time, i shkëlqenin syt. Ai ishte shumë i kënaqur dhe më kërkoi me këmbëngulje që t'ia falja atë përkthim, atë Kuran. Sepse ai e kërkonte atë shumë gjatë, e kishte kërkuar me vite. Ne i tham që për momentin kemi vetëm një kopje, por nëse na jepni adresën tuaj, ne me siguri mund të nisim me postë. Ai mendoi pak, pastaj më tha, a mund të më jepni këtë Kuran si borxh vetëm për pak kohë që të fotokopjoj atë? Duke parë entuziazmin dhe dëshirën e madhe për të fotokopjuar një Kuran me afro 1450 faqe, ne vendosëm t'i adhuronim atë kopje që kishim me vete. Ai u gëzua pa mas dhe na falendroi aq shumë, sikur e kishim dhuruar një thesar të madh. Me të vërtetë ai është një thesar, por ai nuk e fshihte dot kënaqësinë e tij. Ai ka pasur mjaft kontakte në Kin. Misionarët që kanë shërbyer në Kin kanë shkruar që kudo që kanë shkuar ata, kanë dëgjuar rreth Osman Çau Sahibit. Një prej këtyre misionarëve është Zafrullah Sahibi, i cili po shërben në Pakistan tani. Ai ka shkruar që në vitin 2004, kur Osman Çau Sahibi kishte vizituar Pakistanin, duke udhëtuar nga Islamabadi në drejtim të Rabuas, ai më tregoi një vend në Kalar Kahar, ku gjatë periudhës së shkollimit në Xhamia Ahmedia, ai kishte kaluar 40 ditë në adhurim dhe lutje në vetmi. Ai më refeu një ngjarje të pranimit të lutjes. Gjatë kësaj periudhe 40 ditore, ai kishte vizituar një familje e cila nuk kishte asnjë fëmijë, edhe pse i kishin kaluar 10 vjet martesës së tyre. Osman Çau Sahibi u lut për atë familje dhe në ëndër kishte parë që Çodri Zafrullah Khan Sahibi ishte shtrirë në krevat. Ai u tregoi këtë ëndër dhe shpjegoi që Zoti i ka dhënë myshde për lindjen e një djali. Kështu pas pak kohe ata u bekuan me një djalë. Edhe mua më kujtohet që në kohën e kalifit të dytë radhiyallahu anhu, kur ishim të vegjël, kishim shkuar në Kalar Kahar për të takuar atë. Ai rinte në një dhomë të vogël dhe lutej duke mbajtur Kur'an në dorë. Ne fëmijë dhe të mëdhenj i kërkuam lutje dhe ai në përgjigje me shumë dëmshuri dhe buzëqeshje. Doktor Nuri Sahibi ka shkruar që para 14 vjetësh, në vitin 2004, kur ai kishte ardhur në Pakistan, ne bëm disa analiza për të parë gjendjen e tij shëndetësore. Nga këto analiza zbuluam se ai vuante nga zemra. Megjithatë, nuk mund të bënim asgjë. Unë isha shumë i shqetësuar, sepse përveç lutjes dhe disa ilaçeve të thjeshta, nuk kishim ndonjë masë konkrete që mund të merrnim. Por pos kësaj, mundësia e jetëgjatësisë për pacient të tillë është shumë e vogël. Pra, me të gjitha masat e marra, pacienti nuk mund të mbijetojë më shumë se disa vjet. Por jam i çuditur nga rasti i Osman Çau Sahibit.
E kam takuar disa herë gjatë kësaj periudhe. Edhe pse mosha dhe sëmundja kishin ndikuar keq në gjendjen e tij shëndetësore, por ai vazhdoi të punojë dhe nuk lejoi që asgjë të pengonte detyrën e tij. Dikush ka shkruar që një herë kishte rënë shumë borë dhe kujtova që ndoshta nuk vjen asnjëri në xhami për të falur sabahun në kohë. Mendova që ndoshta as Osman sahibi nuk do të vinte për të falur sabahun. Por, kur kam dalë jashtë, pash gjurmat e hapave në borë. Ai jo vetëm që kishte ardhur në xhami, por falte tahajjudin. Imam Taul Mujib Rashid sahibi ka përshkruar karakterin e tij në mënyrë mjaft të përmbledhur. Kjo është një përshkrim i bukur dhe i sinqert. Ai shkruan: I ndjeri ka lënë një boshllëk të madh. Ai ishte njeri fisnik me karakter të lartë. Ai gjithmonë mbështete në lutje dhe Zoti ja pranonte lutjet. Ishte jashtëzakonisht i përpikt në namaze dhe pavarësisht nga sëmundja apo pafuqia, ai gjithmonë shkonte në xhami. Ai ishte shumë i sinqert, i druajtur dhe i sillte dobi çdo kujt. Ai ishte njeri dashamirës dhe gjithmonë jepte këshilla të urta. Ishte i thjeshtë nga natyrë dhe gjithmonë sille me qiltërsi dhe ngrohtësi. Mekpritja dhe e përzemërt e karakterizonte atë dhe kujdese me një dashuri të skajshme. Ai ishte njeri me guzim të hekurt, i cili vazhdonte të ecte përpara pavarësisht pafuqisë fizike. Ai përmbushi detyrën e tij ndaj besimit me një përkushtim, dedikim dhe dashuri të flakt. Kishte një ambicie dhe pasion të pashuar që t'i shërbente besimit deri në frymën e fundit. Padyshim, ai ishte shërbëtor besnik, i dëlirë dhe i sinqert i kalifatit Ahmedia. Gjithmonë takohej me buzëqeshje dhe ngazëllim të thellë. Allahu ja lartësoft përjetësisht shkallët shpirtërore të Osman Çau sahibit. Allahu i dhënë durim dhe forcë bashkëshortes së tij dhe e ruajt atë. Allahu i mundsoft fëmijët e tij që të trashëgojnë lutjet dhe mirësitë e të ndjerit. Allahu i mundsoft të ndjekin gjurmat e të atit. Inshallah do të udhëheq xhenazën e tij pas xumas. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.